Përshëndetje dashur nxënës, mirë se po takohemi sërish me lëndën teknologji me TIK për klasën e 7, me mua mësimdhënësin e lëndës Agron Gashi. Në kuadër të temës mësimore për shkatësitë e dizajnimit, kemi zgjedhur njësinë projeksioni kënddrejtë i trupave në 3 rrafshe. Siç kemi përmendur edhe në njësinë e kaluar, në projeksionet kënddrejta ne dalojmë 3 lloje rrafshësh të projektimit. Rrafshi horizontal, rrafshi vertikal dhe rrafshi anësor ose paralel. Të 3 projeksionet parashisin objektin e njëjtë të vështruar nga 3 anë dhe kështu mund të vështrojmë objektin nga çdo perspektivë. Do thotë me projeksionin kënddrejtë të trupave në 3 rrafshe, ne i shohim gjitha detalet e atij objekti që ne dizajnojmë ose punojmë me ta. E shohim pamjen ballore ose pamjen nga para me shenjën V, që është vertikal, pastaj pamjen anësore me shenjën A, që është pamje anësore ose paralele, si dhe pamja nga lart e atij objekti, që është me shenjën H, do thotë pamja horizontale. Shumica objekte nuk mund të shihen në pamje dy anësore, dhe në dy dimenzionale. Për këtë qëllim përdoret edhe pamja anësore, ose pamja e tretë, ose rrafshi anësor, që quhet, si rrafshi tretë i projektimit. Do thotë, ndryshe mund ta quajmë dhe tri dimenzionale, sepse në dy dimenzionale ne nuk mund të shohim detajet që i ka një objekt që ndryshëm që dëshirojmë ta krijojmë, ndërsa në tri dimenzione shohim edhe pjesën tjetër që mungon tek ajo dy dimensionale. E shohim një projeksion kënddrejt i trupit në 3 rrafshe, ku i kemi 3 pamje, pamjen ballore ose pamjen horizontale, pastaj pamja anësore si dhe pamja nga lart. Kemi 3 lloje të pamjeve. Në figurën ne shohim në pjesën si duket në 3 dimensional, në 3D, pastaj tek figura 2 shohim si është projektuar ai produkt ose ai objekt në formë të vizatimit. Në kuadrin të trupave, parashitjes së trupave, ne kemi edhe projeksionet aksonometrike. Këto projeksione i ndalojmë 3 kryesorët, që janë projeksioni izometrik, 2 metrik dhe projeksioni i pjartë. I shohim këto 3 projeksione në figurat të parashitura. Thotë, projeksioni izometrik bën ose mundëson shkurtimin në të 3 akset dhe bëhet me të njëjtën përpjes, ndërsa akset në mes vete mbyllin këndin prej 120 shkallë. Thotë, i gjithë këtë projeksion është i përbërë në 120 shkallë dhe ndahet me akset e ndryshme, shohim nga 30 shkallë. Tek figura numer 2 kemi projeksionin 2 metrik, ku aksi X që shohim në pjesën e djathtë të kësaj figure përfshin këndin 7 shkallë, kurse aksi Y që shohim nga ana e majtë të kësaj figure përfshin këndin 42 shkallë, ndaj horizontales poshtë tek pjesa e poshtme e këtij projeksioni. Si dhe e fundit është projeksioni i pjartë në figurën numër 3, ku këtu bëhet shkurtimi në të 3 akset dhe bëhet me të njëjtën përpjesë, ndërsa akset mes veti mbyllin këndin prej 45 shkallë që shohim anën e djathtë poshtë tek figura numër 3. E shohim një projeksion kënddrejt që është projektuar në 3 rrafshe. Pjesa e parë është vizatimi i këtij detali nga pamja anësore, pamja ballore dhe pamja e sipërme, por nëse e kthejmë në 3 dimensionale mund ta shohim edhe nga pamja anësore e majtë ose e djathtë, pamja e poshtme, pamja e pasme. Do thotë mund ta shohim varësisht çfarë pozicioni kthejmë, ne e shohim edhe ato pamje të atij detali makinerik ose objekti që dëshirojmë ta krijojmë. Ne shohim edhe vizatimin, se si bëhet vizatimi i projeksionit në 3 rrafshe, shohim fillimisht në figurën e parë trupin e plot, si duket, pastaj ne çfarë do nxjerrim detale, shohim në procese tjera. Figura numër 2 është pjesët e hequra që dëshirojmë nga ai produkt. Pastaj pjesa numër 3 kalon në fazën e vizatimit
i cili është i përfunduar me brinjë të padukshme, si dhe faza e fundit që vizatohet është i përfunduar pa brinjë të padukshme ose detali kryesor që kemi dëshiruar ta nxjerrim në fund të këtij vizatimi të këtij projeksioni në me metodën në tri rrafshe. Ne shohim në mënyrë të animuar disa projeksione, disa figura kënddrejta të trupeve në tri rrafshe, të ka pamjen horizontale, vertikale, si dhe pamjen anësore të atij trupit. Gjitha këto figura që ai shohim i kanë këto tri pamje që ne i diskutuam më herët. Si përfundim, çdo detaj makinerik, çdo objekt duhet të ketë paraqitjen në tri rrafshe, në mënyrë që ne të krijojmë një perspektivë që shohim ato detale dhe nga brenda, të shohim detalet e tyre dhe të punojmë me ato objekte që dëshirojmë të ndërtojmë ose të lëshojmë në procese të tjera. Të çdo fazë e planifikimit, si të shtëpive, në industri, në automobila, krijohet një objekt i cili ka perspektiva ndryshme në rrafshe të ndryshme, në dimensione të ndryshme për të verifikuar dhe prodhuar detalet e atij produkti. Me shpresën që keni kuptuar nga kjo njësi mësimore, ju ftoj të provoni të ndërtoni ose të vizatoni një objekt kënddrejt të paraqitur në tre rrafshe. Këtë rast të kompjuterin, telefonin, gomen ose çfarëdo objekti ta paraqitni në tre rrafshe, në pamjen ballore, thotë, në pjesën horizontale, në pjesën vertikale, si dhe në pjesën anësore. Miru pafshim deri në njësi tona të radhës.